që kam bulim në plot të Olsi Rams, Edi Rams, do më thonë, ju ka vjedh investitorve qytetarve europian 2.2 miliard euro. Duke joshur, duke i mashtruar, blini Bitcoin dhe vendosin në këtë aplikacion se kompania jon do t'ja vlerësoj me 20% më shumë apo 30% më shumë. Dhe ky Bitcoin që blihet vendoset kalon në kuletat e hajdutëve shqiptar, konvertohet në lek ose depozitohet në Emiratet Bashkuara. Ky është një nga mekanizmat me cilët Edi Rama do të kaloj dhe princit të Emirateve për pasuri. Alabari është i pasur. Po Edi Rama në këtë mënyrë do bëhet më i pasur se Alabari. Me 12.600 apartamente, 900 njësi akomodimi hotelier, shopping mall e tjerë e tjerë, po nërton Dubai në klanit të ti. Po mjeron shqiptarë. Pse po mjeron shqiptarë? Sepse portin e Durrësit, portin e ri, nuk ekziston më. As e mari dhe as kush tjetër për ndërtimin përveç taks paguesve shqiptarë. Ne edhe njëherë garantojmë se këtë projekt nuk do e lejojmë. U bëjmë thirrje qytetarëve shqiptarë, mos shpenzoni asnjë lek në këtë zonë krimi, krimi gjigant. U bëj thirrje kompanive shqiptare, mos u bëni ortak në këtë projekt vjedhje monstruoze të një prone publike. 200 hektar, 2 milion metër katror tokë. Se do kap dhe hekurullën tani, se oreksi vjen duke ngrën. Tani, zëdhënësja dhe bashkëpunëtorja në vjedhje, Edi Rams deklaroj se do jenë jo 70 hektar, po 200 hektar, Belinda Balluku. Çdo një